Bashkia Malcisë Madhe ka realizuar detyrimet e saj ndaj biznesit në zona turistike, me qëllim që ky sezon të shënojë shërbime më të mira krahas fluksit në rritje të turistëve që priten nga brigjet e liçenit të Shkodrës deri në Vermosh. Kryetari I bashkisë Sezonin Marinaj, duke folur për këtë sektor, theksoi se mund të them element I rëndësishëm është pastrimi, që gjitha pikat turistike mulohen. Përveç saj, ne shtojmë edhe fuqin punëtore në sezonin e verës për të mulu këtë zona edhe më me shumë burime njerëzor pra me punojës, si që në Shtrazma, Elpusha, Vërmoshi, Boga, Reqi, apo dhe Bregu I Licenit. Dhe normalisht me nëjshë I këte vit dhe jetë një numër më I madh shumë vizitorësh se edhe vitin tjetër. Duken që është tash, sidomos te pjesa e Bregut Licenit dhe pjesa e pikave turistike malore. Marina I tha se pavarësisht nevojave që ka për më shumë të ardhura, buxheti I bashkisë, subjektet e biznesit turistik në Malcinë e Madhe do të vazhdojnë me taksa të ulta, me qëllim që të ndihmohet fuqizimi dhe zhvillimi në këtë sektor. Sistemi I taksave tana këto vite ka kanë limitet minimale. Kuptohet që taksat janë mes minimumit dhe maksimumit. Të I pas parasysh bujtina apo biznese që janë në ngritje, ne vazhdimisht venim këshillë bashkiak, kena vendos minimumin e taksave. Kja është një dëshira që ne e kena në fokus, pavarësisht se në thelb edhe buxheti I bashkisë damtohet, sepse pa të ardhura nuk mund të realizosh bela disa projekte që I qënë të domosdoshme. Por ne kena lënë këtë tolerancë. Zonat malore turistike të Malcisë së Madhe, si që janë krahina Këllmendit, kanë jo pak probleme se I përket furnizimit me energji elektrike, pasi rrjeti është akoma I 40 viteve më parë, por edhe kjo do të ndryshoj, siguron Marinaj. Unë nga kontaktet që unë kam pasë, dhe më thanë, me drejtorin e përgjithshëm, zbashku me drejtuesin e qarkut Elisa Spirapalin, është premtu që zona Deda I Razëm, Bogë dhe ndrejtim të Thethit, do fillojnë një projekt I ri, që kjo zonë mos të ketë asnjë problem për saj për këtë energjisë. Në këtë fazë, kuptohet që ndërmarrja e energjisë elektrike pa angazhohet për të bënë disa riparime të mundshme, si këtë verë ta kalojmë në një situatë më të mirë dhe më të pranueshme se sa vitin që vjen. Nësa pjesa tjetër po prap nga kontaktet dhe takimet që janë ba në qeveri, do të fillojnë stacioni në Hot dhe në Tamare për të vazhdu mëse me linja tjera ku energjit elektrike tjetë e qëndrushme. Sektori turizmit në Malcinë e Madhe fillon nga brigjet I liçenit të Shkodrës për të vijuar me pika turistike malore si Razma, Boga, Qaftoria dhe Këllmendi. Si pas logaritjeve të përafërta të organizatave jo qeveritare në fushën e turizmit, Malcia e Madhe vizitohet nga rreth 200.000 turist në vitë.